Hashtag Thurje. Një uni me vendet më interesante, ushqimet më të shijshme, të rejat mbi shëndetin, artin, marrëdhëniet. Hashtag Thurje. Një uni me biografi të njerëzve të famshëm, kuriozitete mbi sportet, edukimin, punën, biznesin, muzikën. Të gjitha këto në një program të vetëm. Hashtag Thurje. Thurje. Në Radio 7. Në Radio 7. A e keni menduar ndonjëherë se si ja shprehni dashurinë të tjerëve? A flisni me dashamirësi? A ju pëlqen t'u jepni dhurata të tjerëve? A ju pëlqen t'i përqafoni njerëzit? Edhe kur përpiqeni të tregoni dashuri, personi tjetër mund të mos e kuptojë që po i shprehni dashuri, ose mund t'ju thotë që ju do, por ju nuk ndiheni sikur ju duan. Dr. Gary Chapman beson se kjo është normale. Për shumë vite, ai ka studiuar se si ja komunikojnë njerëzit dashurinë njëri tjetrit. Ai ka zbuluar se mënyra se si njerëzit japin dhe marrin dashuri nuk është e njëjtë. Dr. Chapman beson se mënyra më e mirë për të shprehur dashurinë të tjerëve është të dim gjuhën e tyre të dashurisë. Dr. Chapman ka identifikuar 5 mënyra kryesore se si njerëzit e shprehin dashurinë. Dhe këto 5 gjuhë dashurie janë: fjalët konfirmuese me dashamirësi, koha cilësore, marrja e dhuratave, veprat e shërbimit dhe prekja fizike. Programi i sotëm fillon serinë e këtyre 5 gjuhëve të dashurisë. Ky është programi i parë në këtë seri. Kjo seri bazohet në punën dhe librin e Dr. Chapman të titulluar 5 gjuhët e dashurisë. Sot, gjuha për të cilën do të flasim është fjalët konfirmuese me dashamirësi. E thënë thjesht, fjalët konfirmuese janë fjalë dashamirëse që i ja thoni personit tjetër. Këto janë komente pozitive që i bëni në një mënyrë pozitive. Jo gjithkush e ndjen nevojën për të dëgjuar fjalë të mira, por ka disa njerëz që kanë si gjuhë të dashurisë fjalët konfirmuese dhe kanë të nevojshme të dëgjojnë fjalë të mira që ta ndjejnë në mënyrë të veçantë që i duan. Krizja Liquido ka si gjuhë të dashurisë fjalët me dashamirësi. Ajo shkroi për faqen e internetit Verily. Unë për vete ndihem e sigurt dhe e dashur kur e di se çfarë mendon bashkëshorti im dhe si ndihet ai për mua. Fjalët të dua më ngrohin zemrën, por kur dëgjoj se pse më do, më çon drejt e në qiellin e shtat. Nga ana tjetër, ashpërsia në të folur, ofendimet dhe madje një zë i ngritur i lëndon njerëzit si puna ime, që për gjuhë të dashurisë kanë fjalët me dashamirësi. Një person i tillë ka nevojë të dëgjojë fjalë të mira, të thëna me mirësi. Kjo i bën këta njerëz të ndihen të dashur, i bën ata të tregojnë dashuri për të tjerët. Dr. Chapman tregon një histori rreth fjalëve dashamirëse në librin e tij. Kjo histori flet për Anën dhe Bobin, bashkëshortin e saj. Ana kishte filluar të ndihej e dekurajuar. Ajo shkoi te Dr. Chapman dhe i tha: "Nuk arrij dot të mbush mendjen burrit tim të më ndihmojë me lëryrjen e shtëpisë. Kam muaj që ja kërkoj, kam provuar çdo gjë, nuk arrit ta bin dot." Dr. Chapman kishte dëgjuar edhe më parë histori të tilla. Shumë çifte të martuara vinë tek ai duke kërkuar ndihmën e tij. Kështu që ai i tha Anës: "A e di burri yt se ti dëshiron që ai të lyej?" Ana tha po. Atëherë Dr. Chapman e pyeti: "A bën ndonjëherë burri yt gjëra për ty, si për shembull të pastroj shtëpinë apo të paguaj faturat?" Ana tha përsëri po. Atëherë Dr. Chapman i tha: "Kam dy ide. Së pari, mos i fol më burrit për lëryrjen, dhe së dyti, herën tjetër që burri yt bën diçka për ty, të jep një ndihmë, bëj një kompliment. Përdor fjalë dashamirëse për të shprehur falënderimin tënd." Ana nuk e besonte se kjo gjë do ta ndihmonte. E megjithatë, ndoqi këshillën e doktorit. Ajo filloi të bënte komplimente burrit të saj. I thoshte gjëra të tilla si: "Faleminderit Bob që pagove faturat, jam shumë mirënjohëse." Ose i thoshte: "Më pëlqen që e lave makinën sot, duket shumë bukur." 3 javë më vonë, Ana u kthye në zyrën e Dr. Chapman dhe i tha: "Doktor, funksionoi. Burri im e leu shtëpinë dhe as nuk mu desh t'ja kërkoja." Dr. Chapman e dinte se fjalët me dashamirësi i bënin njerëzit të ndiheshin të lumtur. Fjalët e ngrota i bënin njerëzit të ndihen të dashur. Bobi e dinte se gruaja e tij e donte dhomën të lyer, por nuk ndiej sikur Ana ishte mirënjohëse për punën e tij.
Bobi e ndjente më shumë dashurinë e gruas së tij kur ajo I fliste me fjalë dashamirëse. Gjuha e dashurisë së Bobit janë fjalët me dashamirësi. Dhe tani që edhe Ana e ka kuptuar këtë gjë, edhe marrëdhënia e tyre është përmirësuar. Ndoshta njihni dikë që flet këtë gjuhë dashurie. Mund të jetë personi me të cilin jeni martuar ose me të cilin po njiheni. Por mund të jetë kushdo. Mund të jetë një mik, një prind, një fëmijë. Ekzistojnë disa gjëra që mund të bëni për të mësuar ta flisni këtë gjuhë dashurie. E para, jini mirënjohës. Kur dikush bën diçka që ju pëlqen, ja shprehni mirënjohjen për atë që bëri për ju. Edhe nëse është diçka e vogël, lavdrojeni atë. E dyta, inkurajoni. Mund t'i inkurajoni të tjerët për çdo gjë, duke përfshirë punën, takimin me njerëz të rinj, rikthimin në shkollë ose një fushë tjetër që ka interes për personin. Të gjithë kanë nevojë për ndihmë që të tregohen të guximshëm, por inkurajimi nuk duhet të jetë vetëm për ta nxitur dikë që të bëjë gjërat që ju dëshironi. Dr. Chapman është kundër përpjekjeve për të ndryshuar njerëzit përmes fjalëve. Të folurit me fjalë dashamirëse ka të bëjë me inkurajimin që I jepet dikujt për të zhvilluar më tej një interes të cilin ata e kanë tashmë. Për shembull, disa burra u bëjnë presion grave të tyre që të ndryshojnë trupin e tyre. Burri thotë: "Unë po e inkurajoj." Ndërkohë që për gruan kjo duket si paragjykim. Pra fjalët shprehin refuzim dhe jo dashuri. E treta, përdorni fytyrën dhe zërin tuaj për të komunikuar. Fjalët që themi janë të rëndësishme, por edhe mënyra se si I themi ka shumë rëndësi. Fytyra jon, trupi dhe zëri ynë komunikojnë se si ndihemi kur themi diçka. E katërta, mos I përdorni fjalët me dashamirësi vetëm e vetëm që të merrni diçka që doni. Fjalët me dashamirësi nuk duhet I ushtrojnë presion personit tjetër për të bërë diçka. E pesta, flisni fjalë me dashamirësi, por ja thoni ato dikujt që e nje partnerin tuaj. Jessica Kumar është një shkrimtare që shkruan rreth udhëtimeve. Dhe në faqen e saj të internetit, ajo flet për përdorimin në këtë mënyrë të fjalëve me dashamirësi. Në disa kultura, në lindjen e mesme dhe në Azinë Jugore, është shumë e parahatshme të thuash fjalë me dashamirësi në mënyrë të drejtë për drejtë. Nuk priten mirë nga personi tjetër, por vlerësohet më shumë kur një person e lavdron te dikush tjetër. Të kështu personi, për të cilin keni folur, e merr vesh se çfarë keni thënë nga personi tjetër. Fjalët kanë fuqi, por për disa njerëz janë akoma edhe më të rëndësishme. A mendoni se gjuha juaj kryesore dashurisë janë fjalët konfirmuese me dashamirësi? A njihni dikë që flet këtë gjuhë? #thurje Njihuni me vendet më interesante, ushqimet më të shijshme, të rejat mbi shëndetin, artin, marrëdhëniet. #thurje Njihuni me biografi të njerëzve të famshëm, kuriozitete mbi sportet, edukimin, punën, biznesin, muzikën. Të gjitha këto në një program të vetëm. #thurje Thurje në Radio 7. Në Radio 7.